Kemi kaluar në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë në fakt, sigur se njoftuam edhe më herët, për situatën e sotme në QSUT, por edhe situatën në përgjithësi të shëndetësisë. Kam ftuar në studio Tritan Sheun, deputet i Partisë Demokratike, njëkohësisht ish ministër i shëndetësisë. Zoti Sheu, të falenderoj për prezencën. Mirëmbrëma. Sot 8 mjek të urgjencës në QSUT kërcënuan se do të jepnin dorëheqjen, më fakt dhe ishte një qëndrim që u zbut më vonë. Si e pat zhvillimet e sotme? Për mua është një situatë mjaft e vështirë, pa precedent realisht, që kolegë, mjek, duke u bazuar të problemet e punës, të kushtet e punës, të presioni psikologjik dhe fizik që kanë në punë, të pagat e urte që kanë, pra element që lidhen gjithmonë me punën, bën një formë proteste, e cila të roqi vëmendjen e gjithë opinionit publik shqiptar. Në pak minuta, unë vura re dhe pash që të gjithë media shqiptare e kishin përcjell të protestet të tyre, e cila realisht unë mendoj se arriti fort qëllimin e saj, sepse nxori dhe njëherë në pa, atë që është realiteti, atë që është e vërteta, problemet madhore të një sistemi shtensor në shkatrim e sipër, në kolaps e sipër, në qovë se nuk do të meren masa dhe politika të qarta, afat mesëm, afat gjatë të emergjensës për të dërnë nga situatë, gjë e cila realisht nuk vjetre as pak çdo material të publikuar nga maxhoranca, edhe në buxhetin e fundit të publikuar nga maxhoranca, që është buxheti jo vetëm i varfrisë të thellë të sistemit shëndetësor shqiptar, e cila ka financimet nga buxheti 22 herë më të ulta se mesdhare europiane, po dhe i pa perspektivës. Ai buxhet nuk e asgjë se kush janë kolonat e arshme të financimit të sistemit shëndetësor shqiptar, se padyshim financimi është thelbësorja, mbasi dështohet dhe u varros gënjeshtra shëndetësi falas. Pra nuk e pasgjë. Pra kjo protestë, kjo mënyrë e reagimit të kolegëve ishte, mund të them, një shprehje e një realiteti nga këta kolegë të cilët megjithmend nxorën në evidencë, pasaj fakti dhe ndërheqen, nuk dhe ndërheqen, nuk ka asnjë rëndësi. Rëndësi ka që ata tërhoqen opinionin me veten e tyre, me problemet të ndaj shëndësisë, dhe të gjithë me njëherë, në momentin caktuar, pan ato që është e vërteta. Pan dhe njëherë, se shpalë shumë herë, ka pas shumë raste tilla, ka pas dhe protestat tjera të sistemi shëndësor, po pan dhe njëherë të vërtetën. Problemet shumë të vështira, shumë të rënda, shumë të thella, që po kalon sistemi shëndetësor shqiptar në këtë momente realisht, që e them, në qovë se nuk do të ndërpriten, do të qojnë në një degradim të plot, qovë përse përket financimeve, qovë si përket numri të ullit mjekëve që jemi 1.1 mjek për një banor, kërë mesdhare europiane është 4 mjek për një banor, qovë përse e takon specialiteteve që mbulohen, numri të shtrete, apo dhe diçka tjetër, koncentrimit të shëndetësisë shqiptare pothuajse të tërës në Tiranë QSUT. Dhe ata kolegë që janë urgjencë të QSUT-s, si dhe mjekët e tjerë të QSUT-s, po mbajnë mbi kurizë të gjithë sistemin shëndetësor shqiptar, me një mbingarkesë të madhe, duke quar në kolaps QSUT-n dhe duke bërë një shkaqet e problemit që janë. Dhe çështja tjetër e treta është, dhe kjo shumë e rëndësishme, është se mjekët po vijnë dhe janë vënë në shënjestër, sikur t'jenë ata shkaktarët e kësaj katastrofe të sistemit shëndetësor, ku në fakt janë njerëz, punojësit e sistemit shëndetësor janë njerëz të devotshëm, që punojnë, kërkojnë të bëjnë, të vënë në punë dietë tyre për mirën e njerëzve, në një kohë kur fajtorët i tërkund. Fajtorët janë ata që qeverisin, që çdo ditën tepër po e degradojnë sistemin shëndetësor, qoftë nëpërmjet mungesës vizionit, qoftë nëpërmjet mungesës financime, qoftë nëpërmjet financimeve absolutisht të pa argumentuara, të pa qarta, korruptive, dhe që bëjnë që të varfërohet më tej sistemi shëndetësor shqiptar. Pa kjo është e vërteta. Pasaj, dha ndërheqje, nuk dha ndërheqje, kjo nuk ka asnjë rëndësi. Dhe unë bile personalisht do t'i rekomandoj që mos japin ndërheqje. Por për kundrazi, të ngrënë zërin, të përpiqen aty ku janë, sepse ai spital nuk është i kërkujt, ai është pronë publike, askush nuk e ka punësuar njerëzit atje si pronari sklavin, por të gjithat janë punojës, nderuar të ati spitali dhe këtyre spitalit të rësi që ka Qipria, dhe unë i mendoj që duhet vazhdojnë të ngrënë zërin, të evidentojnë problemet, të jenë aktiv, ashtu se i kërkoj qeverisë, që nga kryeministri, që nga ministria përkatëse,
që nga drejtorët të negocojnë me mjekët, të ulet të shikojnë me qartësi problemet, të shikojnë me realizëm problemet, të pranojnë gabimet e mëdha që bënë në të 4 vite në sistemin shënësor dhe të kërkojnë absolutisht të gjejmë edhe së bashku rrugët e daljes nga kjo situatë kaq e vështirë në sistemin shënësor shqiptar. E qartë. Ndërkohë, mjekët zhvilluan edhe një takim me zëvendës ministren e shëndetësisë, një takim që zgjati për rreth 30 minuta dhe në fakt u pasua me një zbutje të qëndrimit të tyre. Mendon se mund të ketë një reflektim pasi në 30 minuta besoj se zgjidhen problemet e shëndetësisë. Unë thashë pak përpara. A mund të jetë kjo piknisje? Unë thashë pak përpara. Këtu takimet duhen bërë, bisedat duhen bërë, nuk ka asgjë të keqe, por ajo që duhet bërë është të pranohet që sistemi shënësor shqiptar u futë një kolaps dhe tashmë duhen politika të reja, aktive, vizionare të qarta, piketa të qarta, se ku do shkojë shënësia shqiptare. Nuk është problemi vetëm se u zgjidh çështja e urgjencës që sot është, që edhe kjo është shumë e rëndësishme. Problemi është si do zgjidhet çështja e sistemit shënësor shqiptar në tërësi. Si do zgjidhet financimi i sistemit shënësor shqiptar për mos qenë i barabartë me vendet e Afrikës? Si do zgjidhet numri mjekëve të sistemit shënësor, si do zgjidhet numri specialiteteve të sistemit shënësor, si do zgjidhet numri cilësisë shërbimit që ofrohet ndaj qytetarëve, si do bëhet që qytetarët mos paguajnë më shumë se gjysmën e shpenzimeve për shënsinë nga xhepi i tyre, qoftë te privati, qoftë në farmacitë për medikamentet e parambursuara, qoftë në dorë, si do bëhet që të arrihet një raport i drejtë publik-privat. Si do bëhet që të arrihet një decentralizim i plot i sistemit spitalor dhe spitalit ndërmarrje, një kalim i kujdesit bashkësor drejt të bazuar në profesionistin e lirë, si do bëhet që medikamentet që vinë në Shqipëri të cilësisë së vërtetë europiane dhe mos jenë të një cilësie të dytë, të cilat pastaj janë të dyshimta në efektet e tyre, si do bëhet që stomatologjia të ketë kjo koperturën sigurative dhe shumë e shumë elemente të tjerë. Pra këtu kërkohen realisht tashmë për të ballafaquar me një realitet tragjik, shumë të vështirë dhe përcaktuar rrugët për të zhvillimit të zhvillohen. Rrugët dihen, janë, i kanë kaluar të tjerë para nesh. Rëndësi ka që ne të ecim në këto rrugë dhe mos ngatrohemi pasaj një sashtigje që na çon në gënjeshtër të madhe, shënsin falas dhe ja ku jemi sot, mbas 4 vjet, 5 vjet gënjeshtër shënsi e falas. Qartë, zoti Sheu, Partia Demokratike e PAM ta mbështeste nismën e mjekëve. Megjithatë do të ketë veprime të mëtejshme pse jo politike në ndim të kësaj kauze? Ajo që ndodhi nuk është se organizoi Partia Demokratike, unë fola si një koleg më shumë realisht. Ajo ishte një veprim, një protestë që bën kolegët e mi dhe të gjithë ne u sensibilizuam, ashtu si sensibilizohet edhe ju gazetarët. Unë pash që ju gazetarët do sensibilizohet më shumë se gjithë tjerët. Ju jeni të parët që dhatë lajmin. Opinioni publik që pash në këto media sociale ishte tepër aktiv në këtë gjë. Pra kjo tregon që procesi është fermentuar. Procesi ekziston. Mjaftoi një gjë e tillë dhe praf ndodhi një shpërthim dhe ndodhi një lëvizje që u përhap kudo, e cila i evidentoi ato që dihet, ato që është thënë dhe ato që është. Pra problemi është sepse nuk është problemi. Cilat janë problemet? Po të futemi më në brëndësi. Duke folur me tema konkrete, me tema konkrete, me dy fjalë për kohën që kemi në dispozicion bashkë, unë e kam thënë gjithmonë dhe them gjithmonë, janë së pari një dy përsator qartësisht piketat. Si do financohet sistemi shënësor shqiptar? Tashmë që shënësia falas u pa që një gënjeshtër, mbi çfarë do jetë. Si do bëhet që financimet për sistemi shënësor shqiptar të rriten së paku 4-5 herë në një kohë të shkurtër? Se jemi thash 22 herë më pak se mesatare europiane. Jemi 2 herë gjysmë më pak se Maqedonia në financimet buxhetore për sistemin shënësor. Mbi çfarë do bazohet sistemi financimet? Unë gjithmonë e kam thënë, baza është mikste. Sistemi kontributet direkte, sistemi sigurativ, me të ardhur nga buxheti duke minimizuar pagesa direkte, pra atë që njerëzit paguajnë direkt. Pra, e para, e dyta, si do ecë det koncepti spitali ndërmarrje, autonomi spitalore? Padyshim duhet ecur, nuk bëhet ndryshe. Kjo do zhvillojë sistemin shënësor shqiptar në uniformë në gjithë Republikën. Lejmë ato gënjeshtra tash, bëm sa konkurse për drejtorët. E cilë e mruam drejtor? Në tërsinë shumicën e tyre ishin të gjithë njerëz politik, absolutisht shumica dërmuese tyre nuk kishin asnjë lidhje me sistemin shënësor. Asin marrë në njërë sistemin shënësor, dhe emrojnë nga ministria për çdo spital, që është drejt. Që ose do flasi për decentralizim spitali dhe spitali ndërmarje, është vetë bordi spitalit që i zgjidhë të probleme. Si do bëjmë me kujdesin pashësor? Si do shkojmë në një kohë kur kujdesin pashësor u centralizua shumë të tepër se qishtë e i centralizuar, ne do të shkojmë dhe të koncepti më lartë se decentralizimi, drejt profesionistit të lirë. Si do bëjmë për të dalë nga kjo
rrethi i madh mbytës shkatrues i tyre koncesioneve, mega koncesioneve, mega financime. Gjithatë qeveria pretendon se koncesionet trajnojnë mjekët si dhe i sjellin shtetit pajisje që s'mund të financojë. Çdo gjë ka një rentabilitet financiar o klinik. Nëse ky rentabilitet nuk ekziston, ajo është gaspiazh, është keq përdorim fondesh dhe korrupsion. Nëse unë harxoj çdo vit 10 milionë euro a më shumë për një check-up që nuk ka ndonjë rentabilitet klinik, dhe që tashmë pas kaq vitesh po bëhet askush më thot mua, çfarë arritëm të nxjerrim nga ky check-up? Çfarë konkluzionesh? Çfarë përfitime klinike pati popullsia? Çfarë përfitime financiare pati semi shensor nga ky shpenzim kaq i madh? Atëherë unë them që këtu kemi një keq përdorim të madh të fondeve, abuziv të fondeve. Nëse skema teknikisht mund të funksionojë për një skemë sterilizimi, centralizimi, sterilizimi të shtetit centralizuar, duke krijuar një monopol privat për gjithë Shqipërinë, unë shpenzoj shuma gjigande për një gjë që mund ta bëj me shuma më të vogla, padyshim që është keq përdorim fondesh, që varfron sistemin. Nëse unë dua të krijoj një të njëjtën koncesion për të gjithë laboratorët e Shqipërisë, duke shkatruar unitetin e spitalit, se laboratori është pjesë e spitalit, me një operator privat të vetëm që ka një monopol kombëtar me fonde publike, të egzageruar, shumë të egzageruar ato, padyshim që unë them janë keq përdorim fondesh. Edhe kjo gjë, jo vetëm që të shkatron unitetin e spitalit, se spitali ka një unitet klinik, laboratorët, imazhëria janë pjesë thelbësore e spitalit dhe varen nga spitali. Nuk mund të ketë një operator për të gjithë laboratorët e Shqipërisë, sepse padyshim ne jo vetëm krijojmë monopole, por ne kështu nuk ka spital me firmën, fillojmë ta thërmojmë spitalin. Ku ne flasim për një unitet spitali autonom. Kush autonomia e spitalit atëherë? Pra, realisht në këtë mënyrë ne po ecim drejt një koncepti të gabuar. Pa dalë ky hark, ku në një shërbim kaq të varfër si shqiptarja. Që e thash, mund të krahasohet vetëm me shpenzimet që janë në vendet e Afrikës ose në vendet pranambetura, mirë them, jo vetëm jo Afrikës qendrore, atje nuk ka shërbim fare, por në vendet e pranambetura ne të bëjmë këto mega shpenzime pa asnjë pa rentabilitete, shumë të dyshimta klinik ose pa asnjë rentabilitet klinik. Are pa dyshim ka keq përdorim fondesh, dhe ç'bëjmë gjë tjetër, vetëm se varfërojmë më tepër për interesa të ndryshme të grupesh, si një sistem shumë të varfër shqiptar të shëndetësisë. Pra nuk ka perspektivë. Si do bëjmë me numrin e mjekëve? Jemi 1.1 mjek për 1.000 banor, kemi arritur sot. Edhe po bie më tepër se njerëzit mjekët po ikin. Ata thonë do ikin nga puna. Ti ke 400 mjek që për 2 vjet e gjysmë, 3 vjet kanë ikur nga Shqipëria. Si do bëjmë? Pse? Atë bëjmë vetëm pyetje këto gjëra. Ti hapim këto letrat e të themi qartësisht si jemi. Si do bëjmë për të shtuar numrin e mjekëve? Çfarë politika është? Asnjë politikë nuk është folur. Si do bëjmë për shtuar numrin e specialitete? Kemi 250 afërsisht specialitete në Shqipëri. Kur në një vend të zhvilluar europiane, normalisht janë të 2000-shi numri specialiteteve. Pra ka një uri për specialitete dhe për specialistë. Si do bëjmë që të zhvillojmë mjekët spitalet e periferisë dhe mos vinë gjithë smurët në Tiranë që të mbysin të asfiksojnë QSU-n dhe spitalet e Tiranës që nuk i bëjnë dot ballë, edhe duke shtuar në të mënyrë të shpenzimet e smurëve, lodhjen e smurëve, transportet dhe shumë elemente të tjerë. Pra këto do të ulemi të diskutojmë dhe ka mekanizma për të bërë këto gjëra. Fatkesisht, në asnjë dokument qeveritar nuk ka asnjë mekanizëm. Ne si Partia Demokratike kemi mekanizmat tona, kemi propozimet tona, i kemi hedhur në tavolinë, do t'i hedhim përsëri, do t'i ngrëm përsëri dhe prandaj tashmë duhet, ka momenti që duhet pikërisht ky sensibilizim i opinionit publik shqiptar, i personelit shëndetësor për të ecur në një rrugë që të detyrojmë të qeverisë realisht e cila, siç duket, është e paditur dhe e paaftë dhe që nuk do të detyrohet të pranoj ato element që duhet pranuar për përmirësimin e sistemin shëndetësor shqiptar. Ndryshe, sinqerisht e them, sistemi shëndetësor shqiptar do shkoj në kolaps të prodhë. Ndryshe, Shqipëria mbas pak do ngelet pa mjek, do ngelet pa spitale, vetëm me një spital në Tiranë. Ndryshe, Shqipëria realisht do ngelet me një shërbim parsor degraduar, si që sot, në cilin ministri duhet të mëroj edhe sanitaren e fundit në fshatin më të largë të vëndit. Pra jemi në krejtësisht në një situatë anormale të sistemi shëndetësor shqiptar. Ku jemi shumë larg konceptet sociale, ku qytetarët paguajnë gjysmën e shpenzimeve të sistemi shëndetësor nga xhepi, edhe mbasi janë siguruar një herë paguajnë siguracionet. Qartë, zoti Shehu, ndalemi pak edhe tek situata e përmbytjeve në vend. Si e keni parë rolin e qeverisë në aspektin parandalues ose minimizues për dëmet? Pas ka qenë një debat i madh. Unë dëgjova në një debat që u bën në parlament në 2015,
Zotin Rama të thoshte që kjo është përmbytja e fundit që do ketë Shqipëria. Sepse investimet, masat që do merren, nuk e di sa milion euro, u tha herë, do hidheshin për të rregulluar sistemin e mbrojtjes, sistemin e kanalizimit, sistemin e rregullimit të lumenjve, masat që do bëhen ishin për mos dëmtimin e ambientit, do të bënin që Shqipëria nuk do të kishte më përmbytje. Fatkesisht, patëm shumë më të mëdha se kemi pasur në herë. Fatkesisht, veçanërisht tre qarqe të mëdha të Shqipërisë, i Vlorës, i Firit, i Gjirokastrës, ishin në vështirësi të madhe. Unë pash nga afër qarkun e Gjirokastrës, pash vend gjendjen atje, shkatrimin e infrastrukturave që u bë, shkatrimin e urave që u bë, shkatrimin e bizneseve që u bë, dëmtimin e fushave me të mbjella, dëmtimin e baktisë, dëmtimin e shtëpive të banimit, duke krijuar padyshim në këtë mënyrë një situatë shumë të vështirë për qytetarët. Dhe fatkesisht sot dëgjojmë përsëri po ato justifikime, po ato pralla që kemi dëgjuar para 2 vjetësh, para në 2015-ën, kur në këtë periudhë që mund të kemi bërë shumë gjëra, nuk është bërë asgjë për mbrojtjen nga këto fatkesi natyrore, sepse ajo është fatkesi natyrore, një shasi e madhe e rreshtesh, por ama duhet të mbrojtë përpara. Mënyra e veprimit për mua lë dëshëruar në shumë element, por më e rëndësishme është kjo: mos kompensimi adekuat i qytetarëve. Në një kohë kur ti si shtet ke përgjegjësitë tua në mos krijimin e strukturave mbrojtëse ndaj qytetarëve. A prisni të ketë kompensime? Pasi ka qenë gjithmonë një problematikë. Nuk presin një gjë të tillë. E para njerëz, e vetja mënyrë për të pasur legale, për të pasur kompensime do të ishte shpalla e gjendjes emergjencës. Spalla e gjendjes emergjencës, si do të sikonte shtetin të hipte nga buxheti i tij fondet posaçme për të gjë. Kjo nuk u bë. Dhe nuk u bë pikërisht për të gjë. Që mos hipen financim. Unë dëgjova dje ministrin e bujqësisë që tha, presim donacione, ndihmë nga partnerët. Mos gënjej. Mos gënjej. Nuk do ketë. Ja u them që tash do ketë. Ose do ketë gjëra simbolike minimale që s'kan asnjë efekt. Pra, po të vazhdojmë me këtë logjikë dhe me këtë mënyrë, nuk do të ketë. Nuk do, ose do ketë ndonjë thërrime pa ndonjë vlerë, ashtu si nuk pati edhe mbas përmbytjes të 2015-s, apo si ishte gjendja mbas 2015-s. Pra, është e njëjta situatë që po përsëritet, janë të njëjtat bla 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 që po përsëriten dhe kjo tregon që më tej do ndodhemi përsëri ku jemi sot, do përsëritet pra ngjarja e sotme dhe akoma më keq. Po që se nuk merren masat reale që duhet të merren, që të marrë një shtet i organizuar, një shtet që punon me program, një shtet që punon që di si të përdori fondet, një shtet i cili nuk keq përdoron fondet. Qartë. Zoti Shehu, falenderoj edhe një herë për këtë intervistë.